Fareshty një gjeneral të cilin bashkosit e quanin krahu i djathtë i Skënderbeut dhe i dyti në zotësi pas tij të kthej armët kundër njeriut me të cilin kishte ndarë betejë pas beteje. Dhe pse 5 shekuj më vonë, emri i tij ende na krijon një ndjesi të dyfisht, admirim për trimërinë dhe dyshim për tradhtinë. Sot do të flasim për Mojsi Golem Arjanitin, princin që historia e ka dashur dhe e ka dënuar njëkohësisht. Para se të hymë në ngjarje, pëlqeni videon dhe abonohuni në kanal, sepse këto histori nuk janë thjesht rrëfime, janë shtresat e identitetit ton me dritë dhe hije. Nëse heqim për momentin etiketën në rënd tradhëtar, Mojsi Golemi del paranesh si një prej figurave më të spikatura të luftës së shekullit 15. Marin Barleti e përshkruan me autoritet të madh në ushtrinë arbërore, jo vetëm për trimëri, por edhe për shkëlqimin e pashoq të emrit të vet. Panoli shkon edhe më tej, duke vendosur në maje të hierarkisë ushtarake, generali më i mirë dhe krahu i djathtë i Skënderbeut. Këto nuk janë epitete të rastit. Në atë epokë, një njeri nuk quhej i dyti pas Skënderbeut në zotësi vetëm sepse ishte fisnik, apo sepse kishte pronë. Quhej kështu sepse në betejë, në momentin kur gjithçka rrëzohet, ai e mban vijën, e mban moralin, e mban fitoren. Mojsi u shfaqet në burime si luftëtar i vendosur, shpesh i vrullshëm, madje edhe i vështirë për t'u frenuar. Barleti e përmend se Skënderbeu e qortonte, guxim i madh, por në duar të pakontrolluara bëhet rrezik. Kjo fjali është një qelës për ta kuptuar karakterin e Mojsiut, krenar, i zjarrt, i pamëshirshëm në luftë, por edhe i ndjeshëm ndaj nderit. Por ja pyetja e vërtet, si mundet një njeri me një reputacion të tillë i besuar deri në palc të kalojë në anën e armikut? A ishte vërtet tradhti apo një hakmarrje e detyruar nga nderi? Mojsi Golemi lidhet me familjen e madhe të Arjanitëve, një nga dyert fisnike më të rëndësishme të arbërisë. Barleti e quan Mojsiu i Dibrës dhe vendos origjinën e tij në hapësirat që lidhen me Elbasanin dhe zonat përreth. Nëna e tij, sipas traditës dhe përshkrimeve, vinte nga dera e muzakajve të Beratit. Pra Mojsiu nuk ishte thjesht një kapetan i fortë, ai ishte lidhur me rrjetin aristokrat të kohës, ku gjaku, martesa dhe zotërimi ishin politik. Ai u martua me Zanfina Muzakën dhe pati 2 fëmijë, por të dhënat e genealogjisë, sidomos tek Gjon Muzaka, tregojnë edhe nyje të tjera familjare që e bëjnë figurën e Mojsiut më komplekse. Dhe këtu vjen pika që shumë rrëfime e lën anash. Në mesjet, aleancat dhe armiqësitë nuk ndërtoheshin vetëm mbi dashurinë për atë dheun, por mbi një realitet brutal: pronat, nderi, rangjet dhe pushteti. Zotërimet e Mojsiut përmenden në mënyrë të tërthort. Për Dibrën, ai mbahet mend si i Dibrës, dhe burimet flasin për prona që i janë dhuruar si shpërblim lufte. Për Qermenikën e Mokrën, studimet dhe hamendjet historike lidhen me bërthamën e zotërimeve të Arjanitëve. Por edhe kur nuk kemi një hartë të saktë, kemi diçka edhe më të rëndësishme. Një mentalitet aristokratik ku humbja e pronës nuk ishte humbje ekonomike, ishte poshtërim politik. Dhe tani imagjinoni këtë, nëse ti je një general më i famshëm i ushtrisë, një fisnik me emër, me tokë e nder. Çfarë ndodh kur dikush, edhe vetë Skënderbeu, ta prek atë që ti e konsideron të paprekshme? Mojsiu nuk ishte thjesht një emër në obor. Ai ishte njeriu që shfaqej atje ku rreziku ishte më i madh.
Burimet e kohës e vendosi në betejat kyçe, si komandant në krahun e djathtë në vijën e parë. Këto janë pozicione ku nuk mbjetojnë ata që din të flasin, por ata që din të udhëheqin kur nën këmbë hapet toka. Ai kishte një cilësi që e bëri legjend dhe problem njëkohësisht. Ishte i prirë të shkojë deri në fund. Skënderbeu, sipas Barletit, e këshillonte të maste guximin me mend, sepse për një kapedan, vrulli i verbër është i rrezikshëm. Kjo do të thotë se Mojsiu ishte nga ata udhëheqës që e fitonin zemrën e ushtarit duke ecur i pari, por kjo e hapte edhe plagën e krenarisë. Kur një njeri i tillë ndihet i fyer, ai nuk e përtyp lehtë. Në imagjinatën popullore, tradhtia shpesh shpjegohet me para ose me frikë, por tek Mojsiu burimet na shtyn të shohim diçka më të fortë: temperament, dinjitet dhe konflikt aristokratik. Ai ishte kapedan që e shihte veten si i denj për respekt, për ndikim, për vend në krye. Dhe kjo në një bashkim princeror ku Skënderbeu rritej në autoritet, ishte terren i rrëshqitshëm. Këtu fillon drama, jo beteja kundër turqëve, por beteja brenda vet elitës arbërore. Dhe kur elita përqahet, armiku nuk ka nevojë të sulmoj, mjafton të pres. Pika kthese lidhet shpesh me betejën e Beratit të vitit 1455 dhe me disfatën që tronditi shumë krerë. Barleti e shet tradhtinë e Mojsiut si rezultat të dredhive të sultanit, jo e mundur në fush, por e mundur në shpirt, duke joshur kapedanat. Dimitër Frangu e shpjegon me pragmatizëm të ftohtë. Mojsiu nuk shpresonte më se Skënderbeu mund të mbronte vendin, prandaj kërkoi pazar me osmanët. Fanoli hedh një hipotezë për intrigat venedikase. Por këto shpjegime kanë një dobësi. Ato e reduktojnë një figurë të madhe në një motiv të vetëm, ndërsa tek Mojsiu motivet duken të ndërthurura, si nyje që njëra e shtrëngon tjetrën. Sipas Gjon Muzakës, ka dy pika të forta që ndezin konfliktin. E para lidhet me Zanfina Muzakën. Muzaka shkruan se Skënderbeu kishte ndërhyrë në një martesë të mëparshme të Zanfinës, duke ndarë nga burri i parë për arsye martesore të familjes Kastrioti. Nëse kjo është e saktë, atëherë është një fyerje e dyfisht ndaj familjes dhe ndaj gruas. Në mentalitetin e kohës, këto gjëra nuk harroheshin. E dyta dhe më e rëndësishmja lidhet me pronat. Muzaka thot se Skënderbeu i mori Mojsi Golemit principatën e tij në Dibër. Këtu nuk flitet për një shesh, një kullot apo një fshat. Flitet për autoritet, për kufi, për emër. Nëse një fisnik i lartë ndjente se komandanti përgjithshëm po e shtrëngonte, po e aneksonte, po e zhvishte nga një pjesë e pushtetit, atëherë konflikti bëhej pothuajse i pashmangshëm. Dhe tani pyetja që përmbys rrëfimin klasik, po sikur Mojsiu të mos ketë ikur sepse donte të shiste arbërin, por sepse e ndjeu veten të fyer dhe të grabitur. A e ndryshon kjo mënyrën si e gjykojmë? Në mesjet politika ishte e pamëshirshme. Nëse një fisnik e humbte mbështetjen brenda vendit, ai kërkonte një tjetër përtej kufirit, dhe shpesh ky tjetër ishte armiku i djeshëm. Kjo nuk ishte gjithmonë dashuri për armikun, ishte logjik e nderit dhe mbijetesës. Mojsiu sipas rrëfimit shkoi tek sultani, por a do të thotë kjo automatikisht se ai u bë turk në zemër? Jo domosdoshmërisht. Mund të ketë qenë përpjekja e tij për të rimarrë peshë politike dhe për t'i kthyer goditjen atij që e kishte fyer. Oliver Jens Schmidt e formulon idenë në mënyrë tronditëse. Faji mund të mos jetë vetëm i tradhtarit, por edhe e atij që e shtyu drejt hakmarrjes duke e fyer rënd. Kjo qasje është e rrezikshme për mitin, sepse miti do një fajtor të vetëm. Por historia reale shpesh nuk e ka luksin e ngjyrave bardhëzi. Mojsiu u kthye në arbëri në krye të një force osmane, por u mund nga Skënderbeu. Dhe këtu ndodh ironia.
Një njeri i lindur për fitore kthehet i mundur, i shpartalluar, me dy dyer të mbyllura. Tek osmanët nuk ishte i besuar, te arbërorët ishte i mallkuar. Këtu fillon momenti më njerëzor i gjithë historisë. Çfarë bën një burr krenar kur e kupton se asnjë anë nuk e do plotësisht dhe kush e kërkoi pajtimin i pari, Mojsiu apo Skënderbeu? Barleti dhe Frangu japin skenën dramatike. Mojsiu i penduar, i përlotur, i gjunjëzuar para Skënderbeut, duke kërkuar falje. Skënderbeu bujar, e ngre, e përqafon, e fal. Kjo skenë është e fuqishme, sepse e ngrit Skënderbeu në piedestal moral dhe e ul Mojsiun si shembull të fajit që falet. Por Gjon Muzaka sjell një variant tjetër që e ndryshon peshorën. Sipas tij, Skënderbeu i dërgoi lajm Mojsiut që të kthehej e të mbeteshin vëllezër. Dhe Mojsiu u kthye sepse nuk ishte i sigurt tek sultani dhe për të mos rritur gjakderdhjen e të krishterëve. Kjo e bën pajtimin jo si një gjunjëzim publik, por si një marrëveshje strategjike ku të dy palët kuptuan se nuk fitonin më nga përçarja. Schmidt shkon edhe më tej. Nuk ishte Mojsiu ai që u kthye i përgjëruar. Përkundrazi, Skënderbeu mund të ketë kuptuar gabimin e vet, ndërsa Mojsiu ne kaploi pendesa dhe kështu interesat u përputhën. Në këtë version, fyerja u harrua dhe vallazëria e armëve u ri më këmbë. E vërteta e plot ndoshta nuk mund të kapet me një fjali, por ne mund të bëjmë diçka të drejtë, të pranojmë se burrimet kanë këndvështrime dhe synime. Barleti ndërton hero, Muzaka mbron rjetin e vet aristokratik, Schmidt kërkon shpjegim strukturor, dhe pikërisht këtu lind historia serioze, kur nuk e pranon legjendën si fakt, por e analizon si rrëfim. Mirë, nëse Mojsiu u kthye dhe luftoi sërish, a u shlye njolla, apo historia e la të dënuar për gjithmonë? Përgjigja vjen tek fundi më tragjik i tij. Vjeshta e vitit 1464 sjell një nga betejat më dramatike, Vajkali. Kundërshtari kryesor ishte Balaban Badera, një komandant osman me origjinë arbërore i dërguar për ta thyer Skënderbeun. Ushtria arbërore u organizua me strategji që synonte mashtrimin. T'i jepte armikut ndjesinë se forcat e Skënderbeut ishin më të pakta e të frikësuara, pastaj të godiste në momentin e duhur. Fillimisht plani funksionoi. Osmanët u thyen dhe u tërhoqën, por këtu ndodhi ajo që ndodh shpesh: vrulli fitores, etja ndjekjes, humbja e disiplinës. Barleti përshkruan se disa kapedan të rëmbyer nga furia e luftës shkuan më tej nga ç'duhej. Frangu përmend se nuk u zbatuan urdhrat për të ndalur ndjekjen dhe pasojat ishin të tmerrshme. U kapën rob disa nga njerëzit më të rëndësishëm të Skënderbeut. Në mesin e tyre ishte edhe Mojsi Golemi. Ky moment është tragjik jo vetëm sepse humbet një kapedan i madh, por sepse humbet njeriu që historia i kishte vendosur në dy skaje: hero dhe tradhtar. Dhe tani në robëri, ai nuk ishte as hero i lavdishëm i fitores, as tradhtar i pushtetit osman. Ishte rob i një lufte ku gabimi i sekondës shlyen meritën e viteve. Por çfarë ndodhi me Mojsiun pas robërimit dhe pse fundi i tij është ndër më të errëtit që njeh historia jon mesjetare? Burrimet flasin për një fund të tmerrshëm. Mojsiu dhe disa krerë të tjerë u dërguan në Konstantinopol. Skënderbeu kërkoi t'i shpëtonte me këmbime, me presion, me kërcënime, por sultani nuk pranoi dhe pastaj u krye akti që tronditi arbërin. Robërit u torturuan në mënyrë qinjerëzore. U rrjepën për së gjalli. Barleti e përshkruan me një fjali që rëndon sigur. Vdekja e tyre e bëri arbërin më të përlotur se ndonjëherë më parë.
sepse të gjithë shqueshin për forcën e trupit, forcën e shpirtit dhe dijen ushtrake. Kjo fjali e Barletit në një farë mënyre është gjyqi i fundit edhe për Mojsiun, sepse edhe nëse e quajtën tradhtar, në fund, kur arbëria qau, ajo nuk qau një emër të përbuzur, qau një shtyllë të luftës. Dhe ja, ku kthehemi tek ndjenja e dyfisht e sotme, pse e admirojmë dhe e përçmojmë njëkohësisht, sepse Mojsiu është simbol i dy të vërtetave që shqiptarët nuk i përtypin lehtë bashkë. Se një njeri mund të jetë general i madh dhe të bëjë gabim politik, se në mesjet tradhtia shpesh ishte pasojë e fyerjeve, pronave dhe nderit dhe jo thjesht e lakmis. Mojsiu mbetet figurë me hije, jo sepse nuk ka burime, por sepse burimet e ndriçojnë ndryshe. Dhe kjo për ne është arsyeja pse historia e tij të tërheq, nuk na lejon të rrim rehat me moralizma të thjeshta. Dhe tani pyetja që e mbyll këtë rrëfim. Nëse Mojsi Golemi do të jetonte sot, a do ta quanim tradhtar apo njeri i thyer nga politika e kohës? Çfarë do të zgjidhnit ju? Mojsi Golem Arjaniti nuk është thjesht një episod i luftës së Skënderbeut. Ai është një pasqyrë e asaj se si funksiononte arbëria mesjetare, me aleanca, me krenari, me gjak, me nder dhe me pronë. Ai ishte njeriu që u ngrit në maje, u rrëzua në humner, u kthye sërish në luftë. Dhe përfundoi në një fund tragjik që e bëri vendin të qante. Ne jemi histori epike, aty ku e kaluara rilind. Deri në videon tjetër, qëndroni krenar dhe të vetëdijshëm për gjakun që rrjedh në damarët tanë.